Kjo e hënë ka rikësyrë në punë edhe disa kategoritë të tjera aktivitetës shtrektare duke i letësuar masat shtërnguese të ndërmare në kuadrë të pandemisë të COVID-19. Ditën e sotme, ka rinisur aktivitetin në durës, parukarit, klinika dentare, berberët dhe dyqanet në qendrat shtrektare. Nikosisht, është djeruar levizja e automjetëve pa autorizim brenda qarqeve nga ora 5 dheri në 17.30. -dhe. Në qytetin bregdetar, rastjet kësaj të hone nuk janë shënuar rastet të reja të prejkura nga koronavirusi. Me gjitha të, kjo bashki është futur në hartën e zonave të kusha. Referuar informacionit të përticuar nga Ministria Shëndecis dhe Mbrojtje Sociale, numëri personave që e kanë humbur betejen me këtë sëmundje në rang qarku është gjasht. Aktualisht, numëri personave të infektuar aktiv nga COVID-19 në qytetin bregdetar është një.